më shikoje si njeriu më të rëndësishëm në botën tënde. Mjafton të një buzëqeshje, jote që dita ime të mbushej me dritë. Sot më kalon pranë sikur të jem një panjohur. Fjalët janë bërë të ftofta për qafimet mungojnë dhe shtja mes nesh flet. Me shonë se gjdo bised ndoshta zemra jote ka zgjedhur një rrugë tjetër. Kjo është dashuria që kishe për mua është shuar pa zhurmë. Ndërsa unë vazhdoja ta mboja gjallë me shpresë. Ashtë e vështirë ta pranosh, por e ndjej në gjdo veprim, në gjdo shikim dhe në gjdo munges të nden. Nuk më do më. Kujtimet tona si thesarin më të çmuar. I kujtoj premtimet të ndrat dhe netët kur mendonim se asgjë nuk do të na ndante. Por koha ndryshoi gjithçka, ajo që dikur ishte dashuri sot është vetëm një kujtim që më dhem sa herë rikthej në mendje. Nuk të fajsoj që zemra jote ndryshoi, dashuria nuk mund të detyrohet, por dhem kur kupton se po lufton i vetëm për diçka që ka mbaruar prej kohësh. Kam pritur një fjalë, një shenjë, një arsye për të besuar se gjithçka mund të rregullohej, por ajo nuk erdhi kur. Nëse vërtet nuk më do, të uroj të jesh lumturin që kërkon. Unë do të largohem me zemër të plagosur, por me kokën lart, sepse të kam dashur sinqerisht. Dhe mdon se kjo histori nuk pati fundin që ndëronim. Dashuria ime për ty do të mbetet gjithmon pjesë e kujtimeve më të bukura të jetës sime. Ndoshta një ditë do të kujtosh se dikush të dëshi pa kushte, pa interesa dhe pa maska. Dikush që do të kishte bërë gjithçka vetëm për të parë buzëqeshjen tënde, dhe atëherë do ta kuptosh se dashuria e vërtet nuk gjendet let. Sot mbetet vetëm një vërtet që më dhem ta them me zë. Nuk më do më, por unë në një cep të zemrës sime do të dua gjithmonë.